Sinqerisht, do doja që të gjithë të ishin në Bashkimin Evropian, do doja që të gjithë nga Ballkani Perëndimor të ishin pjesë e NATO-s, përmendet NATO-n. Është një organizat që bën një punë me cilat bëjmë punë shumë të rëndësishme. E punojmë çdo javë me ta. Duaj që Ballkani ta ketë si fatin e vet. Dhe herët ta bën, do të arrijmë aty. Sa i takon se kush është i lumtur ose jo, nuk i bën dot të gjithë të lumtur në botë. Nëse përpiqesh ta bësh të, nuk do të arrish objektivat e tua. Dhe ashtu siç edhe Edi tha, edhe në Malin e Zi, në sondazhin e fundit, kam parë që 79% e malazezëve duan të bëhen pjesë e BE-s. Për këta njerëz unë jam përgjegjës dhe për ata jam i interesuar. A më duhet edhe opinionit tjerve? Po, shumë mirë, mund t'jemi sjellshëm, ashtu siç janë dhe anglezët, sjellshëm, i thonë gjërat me buzëqeshje, po. Ky është komenti, këto janë opinione, do të jetojmë me këto opinione, do të mbijetojmë kështu me radhë. Megjithatë besoj vërtet që i gjithë Ballkani Perëndimor në një pikë në të caktuar në kohë do të jetë pjesë e NATO-s dhe pjesë e Bashkimit Evropian dhe është në interesin ton të jetë kështu. Unë nuk mendoj që ka vende në botë aq të interesuara ta shohim të gjithë rajonin si në BE, ashtu dhe në NATO, sa që jemi ne të dy. Sepse jemi pjesë, kemi interes në gjithë këtë. Dëgjoj, ajo çfarë tha Natalia është diçka që ne kemi përjetuar vetë në kuptimin që procesi është binar, nga njëra anë është tërësisht teknik dhe nga ana tjetër është tërësisht politik. Një gjë është e qartë sidoqoftë. Nuk mund të kesh asnjë mbështetje politike nëse nuk përmbush aspektet teknike të procesit në çdo fazë. Por mund të plotësosh të gjitha aspektet teknike në të gjitha fazat dhe po kështu mund të përballesh me mungesë mbështetjeje politike. Kjo është shumë e qartë. Dhe kjo është ajo që praktikisht në një moment të caktuar në kohë e bëri BE-n të shfaqej si një hipokrite e madhe përkundrejt nesh, sepse ajo çfarë thonin nuk përputhej me realitetin e fakteve dhe nuk po jepnin rezultate, dhe s'po jepnin rezultate sepse Europa është një paciente me 27 doktor, ishin 28, po njëri prej doktorëve u çmend dhe ju desh të shkonte të merrte një tjetër kur, ndërkohë që 27 të tjerët ranë dakord më vonë, e duhet bini dakord 100%, dhe në fakt për 3 herë me radhë kishim pak nga këta doktorë që nuk ishin dakord, nuk na lanë që të ndërmerrnim hapat e mëtejshëm. Në këtë mënyrë gjërat kanë ndryshuar, sepse dikush këtu, nuk e di kush e përmendi pararendës, më kujtohet në fakt që disa vjet më parë ishim tjetër soi. Shqipëria nuk ishte, jo vetëm nuk ishte pararendëse, por as rendëse, po themi. Ndërkohë që tani na thuhet që jeni pararendës, jeni pararoj, dhe i them ju lutem në çdo bisedë mos e thoni më këtë fjalë, sepse ndez një lloj mërie te të tjerët. Gjithë secili bën atë çfarë duhet të bëj. Pastaj, disa të tjerë janë më të mirë pozicionuar në një moment caktuar në kohë, në një pozitë jo, disa të tjerë në një pozitë jo më të mirë, jo kaq të mirë në një moment caktuar në kohë, por gjërat ndryshojnë. Çdo vend duhet të ketë mundësinë të përmirësohet, pa u etiketuar si në ballë të garës apo në fund të garës. Kur bëhet fjalë për pa kënaqësinë, po sigurisht jemi Ballkanas, pa xhelozin, pa mëri ndaj njëri tjetrin, pa gjykimin e suksesit të tjetrit, nuk do të ishim këta që jemi. Por lajmi i mirë është që nuk jemi vetëm më në këtë botë.
sepse një herë një kohë ishim ne ata që luftonim, përçanim, që zgjenim kur rrugë për kompromis brenda vendeve tona dhe midis vendeve tona, kurse tani kudo është kështu. Kështu që tani klubi Ballkanas është bërë kaq i madh dhe ballkanizimi i politikës britanike, e ballkanizimi i politikës franceze, e politikave tjera është tashmë një fakt. Është një ballkanizim kaq i madh e i thellë saqë na duket vetja si të rriturit në dhomë kur shohim se si të tjerët grinden me njëri tjetrin dhe si kanë pikpamje të ndryshme edhe për varka, disa i quajnë varkat vogla, disa i quajnë varkat ndarjes. Dhe madje ju pyesin pse u shkëputët nga Europa, donit më shumë barka, keni më pak barka, donit më shumë investime, keni më pak investime. U larguat sepse donit ishit më të lumtur, tani jeni më të depresionuar. Kështu që mirë se erdhët në klubin e Ballkanit. Po, konkretisht, duke qenë se ngritet konkretisht çfarë? Duke qenë se jemi këtu për të folur për BE-n. Në fakt, sa po e ngritët çështjen e përpjekjeve të shkuara për antarësim BE, a jeni të zgënjur për çfarë? Të zgënjur për titujt e gazetave këtu në Mbretërinë e Bashkuar për shqiptarët dhe roli që luan vendi juaj apo mund të luajë për këtë çështje të migracionit? Dëgjoj, më kujtohen midis gjërave më të çmendura qesharake edhe krejt të pasgjuara ajo që u quajt referendumi i largimit, dhe mbaj mend që atëherë ka pasur një poster me një zog të çuditshëm, të frikshëm, që vinte nga Shqipëria për t'i thithur gjakun Britanisë. Premtimi ishte largohuni nga Europa dhe ata s'do të vinë më. Pa gjeni. U larguan nga Europa dhe Shqipëria është bërë një temë edhe më e madhe. Sepse unë besoj që problemi nuk janë shqiptarët, apo të huajt, apo migrantët. Problemi është ku të gjejmë kokën e Turkut për këtë vendim katastrofik të largimit nga Europa, sepse është katastrofik. Kështu që unë nuk ndihem i frustruar apo i dëshpëruar, jo. Mua më vjen keq, më vjen shumë keq. Dhe e thash edhe në një takim tjetër që kur dikush që quhej Suela Braverman, Suela, një tjetër qeveri, kur ajo piketoi shqiptarët, e me qëra fjala ku është ajo? Jo, thjesht mbaje mend që mos u merr me shqiptarët, sepse nëse të mallkojnë shqiptarët, zhdukesh. Dhe unë erdha këtu sepse mu kërkua të vija nga miq mjaft të mirë të Shqipërisë këtu dhe e ndjeva të vija që ta gjeja, por gjeta gazetarë që flisnin për ta. Unë mbrita, shkoj në hotel, gjë e parë që shoh është një njerëz që vjen drejt meje dhe një roj britanike që përpiqej të më mbronte dhe më thot në shqip: "Mirë se erdhe." I thash rojës: "S'ka problem, është mik." Dhe ishte kamerier. Më pas, në mëngjes, kur dalim nga hoteli, dëgjoj Edi Rama nga lartë, dhe në fakt rojet britanike po përpiqeshin të më mbronin, sepse kishte disa shqiptarë në skel, po punonin, po ndreshnin ndërtesën a diçka tjetër, i thash mos u shqetëso se janë miq. Pastaj shkojmë në dhomën e komuneve, pra dikush me uniformë më thot: "Mirë se erdhët, kryeministër." Po 40% e popullsisë tuaj është jashtë Shqipërisë. Jo, pyetja ime ishte: në qoftë se i nxjerr nga vendi këta, kush do t'i bëj këto punë? Kush janë ata të rinj që do të hypin në skel, mbi ndërtesë, e do të bërtasin këtu?
Cilët janë ata britanik që do të binë, punojnë si kamarierë tonë Mercer dhe zotë kryeministër? Kush janë ata britanik që do të binë të kujdesen për kopshtet tuaja kaq të bukura? Unë besoj që edhe migracioni është tërësisht një kokë turku, nuk është migracioni problemi. Sigurisht, brenda kësaj çështjeje është problemi i paligjshmërisë, i migrantët pa rregullt dhe unë nuk them që kjo është gabim. Por e dini ishte më përpara ishte do ta lëm, e pastaj tani na thoni na lini. Jo ju, sepse ju jeni braziliane, jo jam angleze dhe holandeze. Po pse e ke këtë emër latin? Pse keni emër latin? Jam martuar me një portugez, arsimuar në Francë, është me fat, pas ke qenë me fat që se martuar me një britanik. Dua t'i jap mundësi ministrit që të përgjigjet. Edi flet për vete, por kur vjen fjala për pjesën e luftës kundër migracionit pa rregullt të paligjshëm, kjo është një histori e mirëfill suksesi bashkëpunimi midis Mbretërisë Bashkuar dhe Shqipërisë për uljen e njerëzve që vinë me bark. Dhe në fakt është një sukses i përbashkët po kështu midis Mbretërisë Bashkuar dhe BE-s për këtë gjë, ka një ulje prej 70% të atyre që kalojnë nëpërmjet korridoreve të Bashkimit Evropian në Mbretërinë e Bashkuar. Kemi marrëveshje me shumicën e vendeve dhe kjo do të jetë e rëndësishme të përmendet në summit. Pra puna, Mbretëria e Bashkuar po e bën punën, Frontexi po e bën punën dhe kjo është arsyeja përse kemi një bashkëpunim të ri BE Mbretëria e Bashkuar dhe kemi kthyer një faqe të re me këtë qeveri që me marrëveshjen e bashkëpunimit për sigurinë kemi edhe pjesën e migracionit, gjithashtu edhe kemi edhe një bashkëpunim shumë të mirë me Ballkanin Perëndimor. Ka një histori pozitive për të treguar këtu, e që mund të pritet edhe me udhëheqësit që janë këtu. Pyetje tjetër?